Përshëndetje tek një video re sot në Roblox. Edhe sot ne do luajm këtë lojën, prap këtë lojën që është Steal Brainrot Modded dhe oh my God, Kamelino më tha që ky ishte admin në këtë lojën dhe oh bro, edhe ky më tha që ishte admin, ishte VIP dhe mund të bëte admin dhe me këto admin commands, shife që ka bërë. Shikoni, shikoni çfarë ka bërë. Shife sa brainrota ka marrë. Na. Oh, hell na. Hell na. Jo, bro. Çuna dhe goca, Kamelino me këto admin commands ka hapur gjithë të Lucky Block. Wow, dhe çuna dhe goca, nuk është loja e sa. No, më thani për zërin, edhe çuna dhe goca, ky me këto admin commands, jo, së thjesht nuk ka në rregull. Thjesht kishte pas admin commands, e shikoni çfarë është duke bërë, bro. What the fuck? What the did, bro? Nah, jip tripping, nah, jip tripping. Jo, për të them që jam të bë video. Wait. Jam të bë video. Jam të bë video. Yeah. Na, bro, Kamelino, bro, nëse e shef këtë video, nuk je në rregull, o vlla. Shikoni lojën, është duke kam 10 FPS, mor. Jo, kam 10 FPS, më. Për është çuna. Klasike vet, normal. Bro, jo, Kamelino. Lutem mos e bëj më këtë se oh my God, bro, kam 10 FPS, mo. 10 FPS, e di që është 10 FPS. I have 10 FPS. Look how many FPS I have. I have freaking 10 FPS. Bro. Kam aq pak FPS sa që nuk më hapin të Lucky Block. Gjino, bro. Thjesht, jo. Është duke di çfarë është duke ndodhur. Shive sa FPS kam, o vlla. I'm so low in FPS, I can't even open these freaking Lucky Blocks, bro. Mi majt shtypun, mi majt. Jo, të lutem, Kamelino, daloj, mo, shive që i të bo. Ma ke prish tabletin, o budase. Kamelino, nëse se di, unë luaj në tablet, në iPad dhe, oh brother, qa ke bo. Shive sa le kam, mo. Shive. Bro, please just stop this shit, bro. You're ruining my. Shive sa Lucky Block! Jo! Çuna dhe goca, më thoni në komente, a shihni brainrot tjetër apo jo? Unë nuk shoh as i trulli me trullicina, as i fucking brainrot. Çuna, kam bërë spawn infinite Lucky Block. Po. Eh, shit, bro. No. Kamelino, bro, Kamelino kur që kanë kohën e ti të lirë, vlla, kur s'ka, kjo është, duket Kamelino, më duket kjo është qa boti kur s'ke qa ke bo, kur je i mërzit, s'ke qa me bo dot. Kët boti, edhe by the way, çuna dhe goca, bro, më fani për zërin, është vlla im, duke parë kuka. Dhe, oh my God, thjesht se di çfarë është duke ndodhur. Jo. By the way, gjithë to janë Lucky Block me gjithë këto mutationat që mund të janë kështu evente. What the fuck? Shife, vlla, gjithë eventet, na! Bro, edhe këtë eventin e atij, Leprechaun. Na, jo, jo. Bro! Bro, më ke, no ti, Kabelino, nëse e shef këtë video, bro. Faleminderit shumë që i ke dhënë trauma tabletit tim, o vlla. Ka 10 FPS, o vlla, shikoj. Bro, what the fuck? No, yeah. Nope, this is not allowed. No, bro. Gjamër, as emri nuk ja. Lock, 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 sahur, bro, se pas ka gjithë eventet, as emrin, as. Shife, o vlla, ka 100 milion, ka gjitha eventet. Nuk mund t'ja shofi, nuk mund t'ja shofi se çfarë lloj brain roti është. As emrin nuk ja shofi, me zia shof emrin. Jo, Kamelino, duket këtë bo ke ti kur s'ke qa me bo, kur je kështu bored. Aha, bro. Ke për të mi dhanë trauma në tabletit tim, si isha për pak të thënë kompjuterit tim, valla. No. Nope. S'po dalën. Si s'po dalën, mo? Ke ishin kështu infinite lucky block. Ke ishin ashtu, mo? Jo. Nope. I Tortugin Dragon Frutini. Merri mor dhe ti, apo? Oh, brother. Oh, bro. Ti pas ke bazën full, mo. Vetëm me Tortugin Dragon Frutini, Tortugin Dragon Frutini. E, thuj më pafshin vlajt tat. Oh, okay, bro, na, se shtu mu bloku tableti. Më fal, tablet, por kjo është që, kjo është kjo. S'ke që të bosh, mo. Që, Rainbow Mute, mos më thuj. Yo. No, nope, I can't allow this. I can't allow this. Camelino, shiko. Çfarë nuk e bë, mo? Yo, what are you doing, man? You're fucking destroying this shit, bro. Open lucky block. Open lucky block. Oh, brother, bro. Nope. Ashtu mu bë lag, kjo mor. No, Jip tripping. Jo, s'ka shanse. Kamelin ku jem? E ne di e kam prish lojen. Kam 10 FPS. Për ju që dhe goca që se dini çfarë FPS është sa mund të punoj tableti ose telefoni jot ose kompjuteri jot ose laptopi jot ose MacBook jot, ai kompjuteri që pëlqen. Unë 10 fi... Oh, bro, te s'jam të bo shaka, mor. S'jam tu bo shaka ka. S'jam tu bo shaka. Ah! Jo, s'jam tu bo shaka, o burr tani. Je tu më dhënë 10 FPS. Mirë ti, shife këtë video që unë e kam postuar, shife këtë video që unë e kam postuar dhe shife a bëhem lag disa herë. Shife a bëhem lag disa herë. S'jam të bo shaka, janë infinite. Të lutem ndaloje se kam 10 FPS, more. O, e thash fjalën more, e thash mlre, mlre, wow. Jo, kjo nuk është në rregull, o vlla. Kam 10 FPS, mor. Shife sa infinite lucky block kam. Më falni jo çuna dhe goca. Ah, bro. Që të shife, çuna dhe goca, kaq është kjo video. Kaq është kjo video për sot, shpresoj që të keni një ditë mirë. Nëse doni unë dhe Kamelino që të bëjmë këtë gjanë që të bo Kamelino spam 300 milion 300 milion infinite lucky block dhe unë dhe tableti im duke u bërë duke i dhënë trauma Kamelino tabletin tim. Gjithsesi, thjesht jam hutuar krejt nga këto infinite lucky block, por like dhe subscribe të arrisim 40 subscribers dhe nëse doni unë nuk e di edhe oh bro, më falni që po ngatrohem, thjesht nëse doni mua që të shkatrohem me këto infinite lucky block, like dhe subscribe, bro. Thjesht nëse doni mua që të çuditem këtë, që të ke PTSD, që t'i shohi këto infinite lucky block në ëndrat e mia, thjesht like dhe subscribe, oh, bro. Kamelina, më duket se ta gjeta sekretin tat.